Konferenca për parazin gjinore kundër dhunës ndaj grave ka vënë sërish përballë majorancën dhe opozitën. I pari shefi qeverisë Edi Rama kërkoi nga opozita si dhe shoqëria civile bashkëpunim për krijimin e grupeve dhe mekanizmave që të lobojnë në mbrojtje të grave. Në këtë punë asnjë qeveri nuk mund ta fitoj dot sfidën vetëm, nuk duhet dhe ne nuk do ta kufizojmë vetëm me projekte që lidhen me parandalimin e dhunës apo reintegrimin e grave dhe vajzave, do të bëjmë çmos ta mbështesim duke krijuar grupe dhe mekanizma që lobojnë për barazinë gjinore, për te dallimeve partijake, për te dasive natyrës mentaliteteve dhe edhe mes komuniteteve. Dhe në këtë aspekt unë kam vërtet kënaqësi dhe falenderoj zonjën Vokshi që është këtu e pranishme, sepse ky bashkim në një tryez është në fakt mesazhi i duhur. Deklarata Ramës ka sjellë reagimin në sallë të deputetes demokrate Albana Vokshi, e cila fajsoi si Ramën dhe qeverinë e majt për spastrime politike në administratë, si dhe prishjen e strukturave të barazisë gjinore, të ngritura sipas saj me asistencën e ndërkombëtarve. Unë konstatoj me shqetësim jo të vogël se reforma politike në administrat po prek pikërisht ato që neve me zi e kemi ngritur, mekanizmin kombëtar të barazisë gjinore, duke nisur që me shpërbërjen e drejtorisë që koordinonte të gjithë procesin gjinor në të gjithë Shqipërinë dhe rjetin e nëpunësve gjinor në Ministritë e Linjës. Në administratën tonë, 60% të punësuarve ishin gra dhe vajza. Por sot, çdo ditë më shumë bëhen alarmante, largimet masive nga puna me karakter politik. Numrohen më shumë se 3.000 shkarkime në vetëm 3 muaj, ku më shumë se 50% janë zonja. Në prezencë të trupit diplomatik, shefi qeverisë garantoi më shumë mbështetje për gratë familjare, që jetojnë në varfëri dhe trajtohen me ndihmë ekonomike, duke paralajmëruar ndryshime ligjore me qëllim që ndihma ekonomike t'i kaloj grave dhe jo burrave që sipas tij e shpërdorojnë.